Kreu i grupit parlamentar të Parti Socialiste Bledi Cuci dhe a i grupit të demokratve Gazmen Bardhi ta ku ansot reporterin për Shqipri në Parlamentin Europian Isabel Santos. Në një njoftim për shtypin, Socialisti Cuci se me politikanen e Parlamentit Europian kishin diskutuar për avancimin e procesit integrimit të Shqipri drejt bashkimit Europian dhe do mos doshmërin e ngritjes së rolit të kuvendit në një nivel tjetër mbiqqyres të negociatave. E informova për platformën e rejtë të dialogut politik me opozitën brenda Komisionit të Ligjeve si një mekanizm për të diskutuar për ligjet që kërkojnë shumicën së cilësuar, bëri të ditur Çuçi. Ai tha se gjatë takimit kishte vlerësuar rikthimin e opozitës në normalitet, duke i dhënë fund kaosit katër mujor nëpër komisione parlamentare dhe seanca plenare. Izabel Santos u njohë edhe me këndvështrimin e Gazmend Bardhit për situatën. Bardhi shkroi në Facebook se kishte informuar reporterin lidhur me mosbatimin nga kuvendi të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Sipas tij, majoranca duhet të heqë nga tentativa për të kontrolluar politikisht dhe për të ndërhyrë në institucionet e drejtësisë. Gjithashtu Bardhi e ka informuar reporterin e Parlamentit e Europian lidur me blokimin dy vjeqar të reformës zjedhore nga Majoransa dhe për nevojnë që ka Shqipria si vend kandidat për antar të bashkimit e Europian që të realizoj zgjedhjet e lira e të ndeshme vitin e arshëm. A i theksoj se duhet përmbyllur sa më par në ko një reform kuptim plot zjedhore.